ku këtë një se jemi live apo jo? Në qofë se jemi live, më vjen keq që ndërpres seancën e partë një prej komisioneve kryesore parlamentare, që është Komisioni i Hetimit Masakrës Zgjedhore, të cilit i uroj punë të mbarë në zbardhjen e masakrës zgjedhore si një parakusht për të ecur përpara me kthimin e vendit në shinat e demokracisë dhe të legjitimitetit. Dhe pikërisht lidhur me kthimin e Shqipërisë në shinat e demokracisë dhe legjitimitetit, që sigurisht pastaj lidhet me mirëqenien e shqiptarëve, me punësimin e shqiptarëve, me çmimet e shqiptarëve, me rrogat e shqiptarëve, me fatin dhe sigurinë e tyre dhe të familjeve të tyre. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka miratuar sot vendimin për të depozituar brenda kësaj jave në parlamentin e Shqipërisë amendamentet kushtetuese për zhbërjen e ndryshimeve të njëanshme të kushtetutës të 30 korrikut dhe miratimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore, amendamentin kushtetues për vettingun e politikanëve në përputhje me opinionin e Komisionit Venecias të fund vitit 2018, ku në përputhje, siç ka konstatuar Komisioni Venecias, qëllimi për të bërë vettingun e politikanëve për lidhjet e tyre me krimin organizuar, për pasuritë e tyre, të familjarëve të tyre, apo të ortakëve të tyre, të hapura apo të fshehura, brenda apo jashtë Shqipërisë, në parajsa fiskale apo banka offshore, është një qëllim legjitim dhe respektojmë po kështu edhe kërkesën për proporcionalitet, që është pjesa e dytë e opinionit të Venecias, duke kërkuar këtë amendament kushtetues. Venecia thotë që i gjithë parashikimi i procesit duhet bërë në kushtetutë, që këtë proces ta kryej një njësi e posaçme e strukturës posaçme antikorrupsion, njohur ndryshe si SPAKU, që të marrë përsipër evidentimin një për një të çdo deputeti, kryetari bashkie, ministri, kryeministri, kreut shtetit, krerëve të institucioneve kushtetuese dhe institucioneve tjera të pavarura në raport me lidhjet papërshtatshme, pra me krimin organizuar, pasuritë dhe liçmërinë e tyre në lidhje me personat vet, familjarët e tyre dhe ortakët e tyre. Dhe amendamenti i tretë ka të bëjë me hapjen rrugë reformës territoriale si prioritet absolut i shqiptarëve për të kthyer jo vetëm demokracinë dhe përfaqësimin lokal afër njerëzve, por për të kthyer shërbimet e munguara dhe të shkatëruara nga një reformë që tashmë jo vetëm shqiptarët anë mban vendit, por edhe institucionet ndërkombëtare nga Këshilli i Evropës tek Bashkimi Evropian e konsiderojnë të dështuar. Këto tre çështje janë përkthyer në një draft amendamentesh. Vendimi i grupit parlamentar është që këto ecet përpara, pra me depozitimin e tyre, dhe do të bëhet kështu në ditët e ardhshme për t'i hapur rrugë këtyre prioriteteve të qytetarëve shqiptar, që janë demokracia, zgjedhjet e lira dhe ndeshme, vettingu i politikanëve, ndarja e politikës me krimin dhe reforma territoriale për ta kthyer pushtetin vendor afër qytetarëve dhe në funksion të qytetarëve. Zoti Pasha, çfarë garancish keni ju që paketa ndryshimeve kushtetuese për vettingun e politik do të pranohet nga ana e mazhorancës, pasi në vitin 2018 shumica socialiste asnjë morën në konsiderat nismën tuaj duke thënë se bie ndesh me ligjin e vettingut? Është pikërisht Komisioni i Venecias ai i cili ka shtruar rrugën tashmë dhe ka bërë qartë se në cilën rrugë duhet hecur. Ka thënë po kështu që Shqipëria në kushtet ku ndodhe në 2018-ën, e jo më tani që është dhe më keq, e ka domosdoshme vettingun e politikanëve. Pra bazuar në opinionin e Komisionit Venecias, që është i shkruar, është në faqen e Komisionit Venecias, në anglisht, me sa di unë dhe në shqip, po të paktën në anglisht po, ne kemi hartuar amendamentet kushtetuese në përputhjet plot me opinionin e Komisionit Venecias. Zoti Pasha, vettingu i politikanëve përfshin edhe vendime për te i Shqipërisë, pra persona non grata, do të jenë pjesë e politikës? Do të shikoni nga amendamentet që pa diskutim do bëjmë publike në momentin e depozitimit, se vettingu i politikanëve ka të bëj me një dëshirë mbar popullore nga socialistë dhe demokratë, nga njerëz të thjeshtë të vendit, nga gjitha shtresat, nga elita, nga të rinjt, nga studentët, që të kemi një politik pa lidhje me krimin, një politik me politikan të cilët arrin të përligjin çfarë do pasurish kanë. Pra jo një politik të lidhur me krimin e organizuar si që kemi sot, dhe të mbushur me politikan që nuk justifikojnë dot
të ardhurat dhe pasurit e tyre. Zoti Basha, është pjesë e ndryshimeve? Urdhro? Ne kemi me këtë hap, ne i shërbim prioriteteve të shqiptarve. Asnjë nga këto tre çështje që u përmenda nuk është një favor ndaj Partisë Demokratike apo ndaj opozitës. Po të ishte për çështje pragmatike, ka shumë çështje tjera që do të çonin parat. Por ne kemi thënë, unë e kam thënë dhe përsëris edhe sot. Jemi aty në atë kuvend edhe pas masakrës zgjedhore të 25 prillit me një dhe një qëllim. Që me fuqinë që na dhanë shqiptarët që se ndali dot masakra zgjedhore, ndonë se ndali ndryshimi, të rikthejmë vendin në shinat e demokracisë, legitimitetit, pa cili nuk mund të ketë as mirëqenie, as punësim, as luftë kundër varfërisë, as ndaljet e migracionit të të njëjve. Dhe për këtë arsye, ne do të çojmë përpara agendën tonë të këtyre ndryshimeve që u shërbejnë shqiptarve. Këto janë për Shqipërinë dhe shqiptarët, jo për Partinë Demokratike. Zoti Basha, është ndryshimi i sistemit zgjedhor pjesë e mendimeve kushtetuese të Partisë Demokratike? Pa diskutim, kthimi i ndryshimeve të njëanshme të 30 korrikut është një hap i kësaj pakete, sikundër komisioni zgjedhor i cili do të formohet pas depozitimit të kërkesës tonë, ka për detyrë pastaj që në konsultim me shqiptarët të shtrojë rrugën përpara për gjithë çështjet e tjera që kanë bënë edhe me sistemin zgjedhor. Zoti Basha, është vetëm një politikan dhe një kërkesë që demokratët tani më e kanë vendosur si kusht për të plotësuar ndaj socialistëve, pra si përderisa ata do të kërkojnë sërish votat për çështjen e vetingut, për zgjatjen e afateve. Nuk bëjmë pazar dhe s'futemi për pazar. Këto janë çështje të rëndësishme për shqiptarët. Rikthimi i institucionit të votës lirë pa cilën nuk ka demokraci, do të thotë nuk ka mirëqenie, nuk ka zhvillim, por ka vetëm emigracion, papunësi, varfëri, është çështje shqiptarëve, jo e Partisë Demokratike, s'mund të jetë çështje pazari. Vetingu i politikanëve do të thotë pastrimi politikës nga personat që kanë lidhje me krimin organizuar apo janë të korruptuar, është interesi më i mirë i shqiptarëve, nuk është çështje thjeshte e Partisë Demokratike. Reforma territoriale është çështje e shqiptarëve, nuk është çështje thjesht e Partisë Demokratike. Zoti Basha, ju deklaruat se këto amendamente keni kaluar sot në mbledhje, por a nuk duhet të diskutonit më gjatë me deputetët? Ju referojmë edhe deklaratën e zotit Spau, i cili theksoi në mbledhje që këto amendamente duhet diskutojnë edhe në forumet e partisë. Praktikat që Partia Demokratike ndjek për çështje të propozimeve ligjore janë të mirë konsoliduara dhe të mirë njohura nga gjithkusht. Faleminderit.